Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glau Konjufsa, deklaroi se NATO do të dalë me një raport përfundimtar për sulmin e 24 shtatorit në banjës së Veçanit, ku mbeti i vrarë efektivi Afrim Bunjaku. Konjufsa tha se verifikimet e aleancës ushtarake nuk kanë përfunduar ende, ndërsa çdo vend antar i Bashkimit Evropian dhe NATO sipasi po kryen gjithashtu hetimet e tyre. Këto hetime, tha Konjufsa, do të ndihmojnë Kosovën që të ketë një hetim dhe raport përfundimtar krahas raportit të ULEX-it. Ndërkohë hetime për rastin sipas tij po bëjnë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermania. Sulmi është më përsipër nga Milan Radojčić, ish nën kryetari i Listës Serbe, por Kosova është e bindur se pas këtij sulmi qëndron Beogradi zyrtar. Serbia ka mohuar akuza se është e përfshirë institucionalisht në këtë sulm, por për tre agresorët që mbetën të vrarë në veri shpalli një ditë zie. Për Kosovën sulmi është një akt agresioni terrorist, ndërsa për Serbinë rebelimi i serbëve të veriut prej shtypjes nga regjimi Albin Kurtit.